Spak do të marrë në pyetje Floresha Rashën, e cila një ditë më parë u kthye nga Siria dhe aktualisht bashkë me tre fëmijët e saj ndodhet në Kavalishencën e Durrësit. Prokuroria posaçme do të verifikojë qëllimin final të udhëtimit të tyre nga Shqipëria në drejtim të Sirisë. Report të vë mëson se Spak pritet të pyes për rekrutuesit, financuesit dhe kush ishin njerëzit që i kaluan ata nga Shqipëria në Turqi me destinacion final Sirinë. Seanca pritet të ndodhë kur gjendja shëndetësore Floresha Rashës të jetë e qëndrueshme, sepse ajo është plagosur në Siri. Nga sa bëhet e ditur, ajo do të ketë ballafaqim edhe me të dënuarit si rekrutues për luftëtar të ISIS në vendin tonë, mes tyre edhe imami veçpallur Genci Balla, i cili aktualisht është vendosur në regjimin 41 biz. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama deklaroi se kush ka kryer krim do të përballet me drejtësinë me përgjegjësi personale. Kush ka bërë krime do të nështrohet dhe nështrohet drejtësisë. Floresha Rasha është një nga të rija dhesuarat nga Siria, së bashku me tre fëmijët e saj, Amar, Emel dhe Hatixhe. Ajo ikën në Siri së bashku me bashkëshortin Diamant, i cili u vra në dhjetor të vitit 2013 me snajper gjatë luftimeve. Familja Rasha kishte dy fëmijë, Amar dhe vajzën e cila gjithashtu ju vra në kampin Famkeq, pasi burri vdiq në përleshje. Floresha u martua me një tjetër që sipas gjyshit të Amar Rashës, Shabanit, ishte terrorist. Megjithatë, ajo solli në jetë me të dy vajza, Emel dhe Hatixhe, të cilat bashkë me Amarin u rikthyen nga kampi Al-Hol në Shqipëri ditën e djeshme.